Aleu, frate! Nu și tu o mie mie. Andai, pe când al zot al meu, îndieul e prorilat în gașipria, tropoia, zătrita e sinami. I cili, tribute smuishem ne luft, contribute smuishem jet e le meliri, e trupa mbrojtit Kosovës. Urojim që mamë si firme e dhe disa dit trupa mbrojtis për ushtria shqiptare, Komtare! Zotrita e sinani, lutëm! Të nëruar familje të dëshmorëve, invalid të luftës, ish ushtar, luftetar të ushtrisë shqiptare të Kosovës, Ushtar dhe e prarë të trupa dhe të mbrojtjes Kosovës dhe popullë i fshatit shatë. U falenderit për ftesën që nga kime dhe dhe i shala gjithmonë vetëm për gëzime e vinë këtu. Duhet të ndalen, thëmë dy lafe, sepse në ditet më të vështira që kaloj kjo popull ishim së bashku. Falenderoj edhe zotrinë për atë lafe që tha po ja kemi përsh sa i trokë dhe popullit tonë që se i cili Ma të mundësi që kemi të kontribuim për qeshtin komptare dhe në ditet më të vështira duhet që t'i gjindin me i pran njëri tjetër dhe kur bëhet fjallë për hasmin e përbashkët duhet e jemi të gjithë njëk. Kur kujtojmë dëshmorët tanë, si që është edhe Shaqiri, ne gjithmonë kujtojmë atë histori të lartishme të ushtrisë shqiptare të Kosovës Gjakun dhe djersën e tërdo nga djemë dhe vajzat në të mirat e popullin shqiptar, pra ndaj një kosisht, edhe në ndojmë se ku një jemi dhe sa një popunojmë për realizimin dhe bërën realitet të amaletit që dëshmorët një lala. Një kosisht duhet të theksoj që për të përfituar në pikpamje politike të mos përpiqet kërkush, që të luaj me gjakun e dëshmorëve, të mos përfitoj nga uniforma e ushtrisë shqiptare të Kosovës që mund të ketë veshur ndo një dit, të mos përfitoj në ndo një ndihem që mund t'i kënë banë ushtrisë shqiptare të Kosovës, se nuk është mirë. Në ratë të parë, në këtë luft, çdo shqiptar kishte dhënë për kontribuar, qofë me pushë, qoftë edhe në ndihmat e tjera ekonomike që i tuheshin ushtrisë shqiptare të Kosovës. Aty ishte vendi që secili të tregon të vetën e tij, edhe të mos përpiqet dikush pavarësisht se çfarë posti mund ketë zonë sot në ndonjë parti, që ta të vënë shenjën e barazimit midis gjakut dhe një kontributi parë të thjeshtë mund të ketë dhënë. Nuk porim këtu të përmendim raste të veçanta që ndodhte edhe këtu në fshatin e juaj mund të ketë ndonjë individ që për të përfituar ose për pas përfitime partijake përpiqet nga një mims që mund ketë kryer një shërbim fare të thjeshtë në atë kohë për ushtrinë ta quaj veten luftar apo luftëtar. Se nuk është një lloj sikur të çosh bukë ushtarit, sikur të shkosh edhe të luftosh ball për ball në urdhitë serbe. Njëkosisht, nuk është mirë që ne të flasim shumë dhe ku vjen puna për të kontribuar sa do pa, për të ndihmuar familjen e dëshmorit, ose një ceremoni fare të thjeshtë që organizohet për një dëshmor apo dikant tjetër, mos jem gjendje të japim në një kontribut fare të thjeshtë, kur gjithë shati jep atë kontribut, nëse ne shkputemi për ti. Kjo do të thotë që ne, ose ai person, ose grupi individ që nuk kontribuan dje, s'po kontribuojnë asot, dhe se shkruajnë për gazeta për t'ju reklamuar popullit që nuk i nje. Po popullit shales edhe shatër në rëtin i njohin bilë dhe bijat e vetë, si të ishin ata që luftuan, si të ishin ata që kontribuan, ama i njohin edhe ata të cilët e penguan luftën dhe nuk dhanë kontributin e duhet. Kur kujtojmë dëshmurin Shaqir Hoxha, se ndota e te prava pak me të qafolla ma përpar, kujtojmë gjakun e tërgur të gjithë dëshmurve
qila brigada 120, dëshmorë qila njësia speciale ku ushtar Pronsa ishte dhe shaqiri, dhe një kosisht nashtohet obligimet karshi familje së ti të cilin të cilët e rritën dhe lindën shaqirit. Dhe amaneti ti është aji që trojë shqiptarët të shtirojnë dhe familje tona të jetojnë në paqe dhe në liri. Sepse paqa pa lirin nuk është ashtu si shtuhet, përna e mështë të damatrojnë paqen me lirin. Dëshmojë tanë ranë që ne të jemi të lirë dhe të jetojnë të lirë dhe së bashkët të ndërtojmë shtetin e lirë demokratik. Një dhe në fund që veshë të kërkojmë që në shdo kohë, si që ishën gjatë luftët, edhe tash në pace, edhe në